Po, um, industria e lobimit është një ndër industrijt më të fuqishme në sferën politike amerikane, logaritet se zyrtarisht logaritet prej 3-4 miljard dolar, por jo zyrtarisht shkon deri në 9 miljard dolar mm. brenda vitit. Pra, thuvët se në Washington zyrtarisht janë rrët 12-13 mi lobist, por jo zyrtarisht janë rrët 100 mi nëse ka një vend ku lobimi është ndruar në art, mm. në biznes, në një në kam, politik, në politik, pra e, ku e, ka rrit në pjedestalin më të madhë të tentimit, të ndikimit, të politikave dhe të vendimarzve mm -hmm. për interesat të caktuara, a i vend është Amerika. Pra, pra ndaj edhe e, nuk është e qudishme që një lobuës nga Amerika vjen në Kosovë dhe angazhohet për qëllimet të caktura. Pra, mm -hmm. e, zati, a i ndihmon në këtë situatë, dhe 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 cili? Po, përgjigja në këtë pytje mund të merët vetëm nëse bët një hullumtimi opinionit publik, një sondaj dhe nëse pyet e njerëzit se a e një ndikuar. Mirë po, si tishtë e viti 2001-2002, me sigurisë e Zotë i do të fiton dhe zgjedhjet me Zotë i Mbëjta Kërë. Po, në vitin 2019, është paksa është zbehur, pra kjo këndikimi i drejt për drejt, pra absolutisht nuk e ka fuqin që e ka pasur me heret, mirë po, unë konsideroj se, spori konsideroj se shumë mirë që partit politike të kjenë lobist në Amerikë. Pra unë, mm -hmm. unë do doja që së cila parti takishtë nga një lobist sepse... Kam përshqibisë se edhe shumë më shumë dhe një Pre... Po, absolutisht, sepse, sepse gjdo lobuës shtes në Washington është në dobin Maso, eko... është, e Kosovës. Pra është, është fuqi, është pushtet, <coughs> është ndikim për politikat e Kosovës, për interesin e Kosovës. Tani, Zotë Veseli, naturisht, që e ka për interes në dvetin personal partijak edhe kështu me radhë mirë, por me ndojës në mënyrë indirekte një lëbuës më shumë në Washington është i mirë për, për Kosovën. E, unë me ndojës se Zotë i Vitaker de jure nuk është piesë e sistemit politik Amerikan, mirë po de facto me sigurisë është, sepse një person me, me lidhje të tila, naturisë se ka shumë pushtet, ka shumë lidhje, dhe tani e, është e vërtet që këtë zotë i vetë a nuk ka ardhur këtu për ndo një emocionalitet apo për ndo një dashamirësi, natërës e ka ardhur për shumë para, mirë po që është i se unë mendoj se duhet që të praktikohet si një ide edhe në të ardhmen që partit politike Kosovar, liderët, politik të kenë sa më shumë lëbue, sepse kështu ndikohet drejt për drejt në tek vendimarës. Po i, për për i bje që Veselit dëmë, dëmë si ka bërë? Jo, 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 absolutisht dëm. Sa i përket dobis, ajo prit, ajo... Velia tha autogol, marë parasysh shfaqes, jo. paracitjes dhe shumë qëka di. Jo, unë nuk besoj sepse Zotë i bëjta kërë pra nuk ka shumë kohë që është larguar nga shtëpia abardë dhe nga, nga, nga Departamenti i drejtsis Po nga Departamenti i drejtsis nga, nga administrata Trump dhe unë mendoj se ende e ka të freskëta ato lidhjet, raportet dhe hmm. interesat me mishteti me, me njerës që ka punu kështu që nuk mendoj se është autogol por nuk mund të thuet edhe që është ndonjë përfitim ndonjë eurogol